Shqipëri, ju përshëndes, juftoj të ndisht e edicionin informativ të lajmeve, këtu në Alpo Televizion. Nga kjo e jente 15 tetorit 2020, vendosja e maskës është bërë me detyrim dhe parashikojnë gjoba në rast se nuk zbatohet që fillon me 3.000 lek dhe 5.000 lek në rast për sëritje. Alpo Televizion ka bërë një vëzhgim ku shihet fare qartë se pjesa më e madhe e qytetarve e kanë zbatuar, ndonëse ka dhe nga ata të pabindur që nuk kanë vendosur maskë. Jo, me të në drejtë sot e kam bajtë në maska. E mira e maska, nuk të imbërë, po e te pres gjoba. Ajo i asu pak njerë një... Jemi dakor? Me, dakor. Me gjoba? Jo, si me gjoba, si jemi dakor, si jemi dakor me gjoba. Ja, ku do t'i gjejmë një gjoba? Jo, po t'i gjithë, t'i gjithë, po, pa tjetër, pa tjetër. Po tani për inërsim, për moment nuk e atë, se vendosat, marë gjobën. Sot në Afrika. Qeveria shqiptare ka vendosur të bëj gjoba. Jeni dakord? As pak fare. Nëse ju siguroni. As pak fare se jeni dakord. Ajo është për të mirën tuaj. Për të mirën tuaj nuk ka se të dha më në ambient të hapur. Me maska sot apo i ke vendosur për ditë? Kam një muaj që kam vendosur. Po këtë vendim që mori qeveria. Do ta mbitet 115 shtator. Jeni dakord? Po shumë dakord, po e morim çik të vonuar, po nesër. Për ditë e kam bajtë. Vërët me nevojtëme për mbëti në shmërë të... Qeveria shqiptare ka vendosur të bëjt gjopa në qofë se ju nuk e mbani. Jemi dakord me undri? Në, jemi dakord. Në është të mirë tonë. Të mirë në gjithë qeveria. Sot, apo e kem bajtë për ditë? Për ditë. Qeveria shqiptare ka vendosur të bëjt gjopa. Ju jeni dakord? Unë e kam të një pasër. Në qofë se ju nuk e mbani? Pa. Unë maskën e kam vendosur për po e se të ditë, po në ambjente ku ka qarkullin. Nëse kam pasur mundësi të shmange në qarkullinit të dëndur të njerëzve, e kam hequr maskën. Nëse nuk ka qenë mundur, e kam bajtur maskën. E kam të hequr pra si njerë. Ta ne gjithatëpër në atë regullë që punë. Shëndësia, që ka, e ka pavërë si që mjarë vikë nuk duket, por ama shëndësia ka një një uli, të ditë, të ne maskën të mbashë. Të ngelemi sërish të ke njëjta temë, edhe Edisi Nojmeri, drejtori i Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor, ka apeluar qytetarët të mbajnë maskat në mënyrë që të parandalojnë përhapjen e COVID-19. Si Nojmeri pohon se rastet po shtohen dita ditës, ndaj në këtë luftë duhet të bëhemi të gjithë bashkë. Atëre, duke u falenderuar për interesimin, ju dhe gjithë qytetarët të qafut në Kastrës, që nga sot ka dalë akti normativ i ri, përsa i përket parandalimit të sëmundjes COVID-19, ku detyron gjithë qytetarët dhe gjithë bizneset e qafut të Gjirokastrës, por edhe të Shqipërisë, për të mbajtur të detyrueshme dhe të domosdoshme maskën brenda ambienteve të mbyllura, por edhe sidomos në ambiente të hapura në aktivitetin e tyre të përditshëm. Siç edhe jeni në dieni, qarku i Gjirokastrës është një qark pozitivisht për sa i përket sëmundjes, sepse ka pasur dhe si gjithmonë edhe sot edhe në vazhdim një ndërgjegjësim nga ana e gjithë qytetarëve apo dhe bizneset dhe qartë të Gjirokastrës. Sot numërojmë një numër prej 57 personash pozitiv dhe përsa i përket të sëmundshmërisë në qartë të Gjirokastrës dhe shpresoj që në bazë të ti ndërgjegjësimi, sensibilizimi, por edhe masave shtrënguese që qeveria shqiptare ka ndërmarrë, të kemi një situatë relativisht pozitive në qarkun e Gjirokastrës. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor është gjithmonë në teren, është gjithmonë në bashkëpunim me gjitha institucionet, sidomos me policinë e shtetit, ku edhe ka përgjegjësim kryesore tashmë, siç edhe dim në gjithë këtë sipërmarrje, por kjo nuk do të thotë që ne nuk do të jemi në teren, do të jemi gjithmonë së bashku me qytetarët,
GCG de rastin duke i falenderuar, si që sini dhe sot po të dini në qytet, apo qofte dhe në subjekte dhe ndryshme, ka pasur një sensibilizim përsa i përket masa e lojse dhe mbetjes e maskës në ana e qytetarë. Ligji është njësoj për gjithë, kjo nuk përjashton asnjë, përjashton vetëm moshat nga 11 vjeç e poshtë, kështu që detyrimisht është e domosdoshme që aq më tepër që ka dhe njerëz të tillë që kanë sëmundshmëri, duhet të jenë ata të parë që duhet të ruajnë veten dhe një nga masat më të domosdoshme për të paralajmëruar sëmundjen e Covid është mbajtja e maskës, qoftë në ambientet e mbyllura, apo qoftë edhe në ambientet e hapura, ku ata mund të kenë kontakt me miq, me shok, me familjar, sepse çdo kush nga ne, kjo është për të theksuar, çdo kush nga ne mund të jetë bartës i virusit dhe ne nuk e dim, kështu që secili nga ne duhet të jetë i pari doktori i vetes dhe kujdesi i vetes së tij për të paralajmëruar sëmundjen. Ka humbur jetën si pasojë e COVID-19 historiani dhe gazetari Nuri Dragoi, referuar dëshmive të të afërmve të tij. Dragoi ka qenë prej disa javësh i infektuar prej COVID dhe nuk ka mundur që të mbijetoj dot. Dragoi ka qenë botues i disa librave dhe i njohur për qëndrimet e tij publike ndaj çështjeve të ndryshme historike dhe të aktualitetit në vend. Stafi i Alpo Medias dhe presidenti Aristotel Petro i shprehin ngushëllimet e përzemërta familjes Dragoi. Si pasojë COVID-19, historiani dhe gazetari Nuri Dragoi, referuar dëshmive të të afërmve të tij. Dragoi ka qenë prej disa javësh i infektuar prej COVID dhe nuk ka mundur që të mbijetoj dot. Dragoi ka qenë botues i disa librave, i njohur për shëndetin e tij publik, në çështjeve të ndryshme historike dhe aktualitetit në vend. Lajmi për vdekjen e tij konfirmohet edhe nga Dushamir Uruci, presidenti i Unionit Shqiptar e Shoqërisë Civile, i cili shpreh bindjen që Dragoi ka lënë pas pandemisë së tij. Nga aktualiteti, njeriu më i kujdesshëm, studiosi historiani, abetari i pashkët, Nuri Dragoi, në libri të cilin mësuan për ndarjen e jetës shokut të të dashur, e shumë të çmuar Nuri Dragoi, një njeri i tillë me shumë virtyte nga pas një trashëgimi të pasur letrare e historike, një pasuri të pasqyruar për familjen e tij, për shoqërinë e vendin e vet. Në një përshëndë të njëhajt e Shqipëris, i të ati është mbushën me përpjekje të pasitëra për të vëtetën e historisë e Shqipëris, për përdejtësi që janë dhe kombit Shqiptani që nga vjetë. Me gudim të pashoj që në rrimë dhe zbërtiru margëne dhe vesanta Shqiptaro kreke, e rrëmënja fëqyre të mëdare të politikës Shqiptare, dhe bitë të tërëve e pasurive që u bërë Shqiptarve, kërë në patë ti i Shqiptarve dhe grekët, reziku i shkontarizimit, e shtërë që apëzohen, dosja të rëbëshina, e shumë të tjerë, janë bashkën e rëndisën për të djarëve kontare i tërike dhe shërbimëve që kanë kryo për qështë e kontare të Shqiptarve. Dhe të rëtë akurë të shbepa e jetës të ti, dhe të e një avetar i të masë që i dëshim e shpesh vendin e vetë. I në ome në vëndën e kune e bashkëpunime me të të vazhdueshme, pa të fatën të njëmë në mënyrë të detajuar në Unionë e vërtet, e patriotin e rëndit të parë që jeton të nëhajt e Shqipërisë, të Kosovës e Shqiptarve ku do në botë. Në të gjitha rastë, pa dhe u një ku ka qënë bashkë, të njësuar të kandarë për herë. Pra është të aktivitetit ti me shëgjatën Kosova dhe Unionin e Shqërgjërisë Civile, kam patur rastë dhe një me të takuar shumë intelektuale patriotë Shqiptarë, në trojës Shqiptare e në diasporë. Pa dyshim e temë se në rjo, me dhe përnë që nga pasë që në në rjeshtë të parë, duke e në ditë, besime të në rjeshtë Shqiptarë në pozitorin e vetë. Sa të shqivit e të shtuar, për gjendë familje, familje të bashkët e gjeqëmuar shumë, është i dherimi të për të gjithë. Shokët, pa afërmi, njëne, është të mbire dhe në për Shqipërin, si të kemë mundë një Shqipër të mirë, në një një fisnik, e një abet e të rralë, që në të të rralë në kur, në shumë në familje të dërgoj, dhe në të mire e të mire, e në të mire shokër një dashur, dhe avë në shtrejnë, në të dërgoj, për shokësh, për jetësish në pache. Për nuk ka në mua reagimet në rritët sociale, nga me që ta afëm të tjerë. Në një beti i dyra vore me këtë virus të makuar që po merë shumë jetë njëzish, ti humbe në miku unë, bashkëpunëtori mirë, studiore dhe kurve si sinjohë, në një dragoj, të sardinëve për familjen të ndë, për misë, bashkëpunëtorët dhe dashamirësit e tu, të na jota do t'i mëllohë studimeve, të rrisë e rrimë shqipare, ashtu si kur ti dhjeta zëmjë dhe letër, i paruar qoftë kujtimi ytë, qoftë që parasës. Në bio ka që është përsherë, ndër të këtu rritë e emisioneve të shumë kanalë për televizion, nga rëzimit të thellë, edhe stafi e Alpo Medias dhe presidenti i saj, Aristotel Petro, i shkërin ngushëllime familjes Dragoi. Unë të thoshe një gjë që më duket se ka rëndësi për zgjidhjen e kësaj njëje.
duhet angazhimi i qeverisë shqiptare për të zbardhur të vërtetën historike të lashtësisë dhe gjithëshive. Ka në Shqipëri element studiues që duan të punojnë në këtë drejtim, por nuk kanë mbështetje as financiare dhe nuk po hapet dritari as për debat. Shofim të tjera zhvillime, por gjatë këtij 6 mujori të fundit numri i depistimeve të gratë në repartin e mamografisë në spitalin e Gjirokastrës është ulur ndjeshëm. Pandemia COVID ka bërë që të kryen ekzaminim një pjesë vogël e grave dhe e vajzave. Sipas mjekut imazherist, mungon sensibilizimi në popullat. Po pasat të pandemis të cilë në fatë ka reketuar në nëmën i shumë të ullë të kontrolëve për kancerin e gjerit. Në gjatë, nëse të përre ka ullë i shifrave, vetëm për të nëra i kanë kërë kontrolën gati të edhe dy gra, në favorit një tendenca ullë të depistimeve, pasi frika nga prikja për COVID-19, është më e madhe dhe veç kësaj, ka më uar sensibilizimi. Mjeku i mëzherit e mirë mahilaj, po të cërë të dohën dëshme që të ketë një sensibilizim në akoma më të madhë për të sëmundje, e cërë për një rritje në sovit, dhe një përësisht të dohën të rritje nga vetë gratë që kanë bushu moshën 30 vjetë. Janë shtuar rastet e eksaminime mamografike. Gjithashtu, përveç e eksaminime mamografike, janë shtuar dhe rastet me eksaminime të ekove të gjirit. Numri i eksaminime për muajnë të torë, deri në këto momente shkon rreth 30-32 raste. Nga këto 30-32 raste, të cilat kanë brënda edhe gradë të cilat bëjnë rikontrollin e përvitshëm, deri në këto momente nuk kemi pasur asnjë incidencë për kancerin e gjirit. Në duke marrë në konsiderat vitin e kaluar, i cili ka qenë viti më i ndjeshëm për këtë punë, sepse aparati ose më saktë reparti mamografisë ka rreth 2-3 vjet që është instaluar në spitalin e Gjirokastrës, numri ka qenë i kënaqshëm. Jo ai numër i cili pristim ne për ekzaminime, por kjo ka ardhur si pasojë shumë kushteve specifike në cilat ndodhet rajoni jonë. Kryesisht pjesëmarrja e grave ka munguar për arsye sepse nuk ka qenë një sensibilizim shumë i mirë. Sensibilizimi ka qenë thjesht vetëm në për masat e sensibilizimit gojor ose thjesht me televizion televizione. Po 3 vjet i Gjirokastër, numri i kancerit të gjirit ka ardhur duke u shtuar nga vitin e vit. Kjo fal ekzaminimit të menjëhershëm dhe kryesisht edhe ekzaminimeve të tjera shtesë. Numri ka ardhur duke u rritur dhe numri i personave të cilët kanë marrë shërbimin ton, kryesisht flasim për ata të sëmurë që janë diagnostikuar me kancerin e gjirit, ka pasur një numër në rritje, do të thënë nga vitin e vit. Një 29 vjeçar nga Gjirokastra dhe një 60 vjeçar nga Dropulli janë dy persona që u arrestuan nga policia greke me 115 kg kanabis gjatë një operacioni të zhvilluar në aksin që lidh Kakavien me Janinën. Thank you.
Fondacioni Gjirokastra në bashkëpunim me Këshillin e Qarkut organizoi workshopin me perspektivë dhe zgjidhje krijuese në menaxhimin e trashëgimisë kulturore dhe diskutim për impaktin e Covid në trashëgimi. Ajo që më gëzon më shumë është orientimi këtyre projekteve drejt asaj që realisht i mungon dhe i nevojitet rajonit si Qark dhe Gjirokastrës më vete si një qytet me vlera të patjetërsueshme të pasurisë botërore. Jo vetëm në aspektin e trashëgimisë kulturore materiale, pra asaj që ne shohim dhe prekim, por edhe në aspektin e trashëgimisë kulturore jo materiale. Ato pasuri që ne na kanë lënë të parët dhe që duhet të mësojmë ta shesim, jo vetëm në formën e prekshme, po tashmë edhe në formën virtuale. Në pamundësi për të pasur turist, ajo që duhet që ne të mësojmë. Një seri aktivitetesh do zhvillohen gjatë 2 vjetëve të këtij projekti. Projekti zhvillohet në kuadrin e programit të bashkimit Europian Creative Europe, Europa Krijuese. Ndërkohë në kam ndihmuar për arsyet pandemisë, patëm dhe një ndihmë nga një fond i veçantë që është krijuar nga Fondacioni i Kulturor për Europën me rastin e pandemisë. Dhe në Gjirokastër do të kemi 2 rezidenca me artistë nga gjithë bota ndërkombëtare, që thënë bëhet fjalë përveç aktiviteteve të fëmijëve, do të kemi edhe një workshop tjetër. Workshopi do zhvillohet ndërkohë me pjesëmarrës nga Shqipëria si në Spanjë ku kemi një partner, në Kiev të Ukrainës ku kemi partnerin tjetër, natyrisht edhe në Rumani, në Cluj Napoca quhet qyteti, ku është partneri lider që është Transilvania Trust. E me zhvillimet më të fundit nga vendi dhe bota na njohin minutat në vijim. Presidenti i Shëmbarrëve Donald Trump është prehur se administrata e tij do siguron 100 milion doza vaksine anti-Covid deri në fund të këtij viti dhe qindra milion të tjerë në muajt në vazhdim. Falëpërsëri për aspekt, e anoncuar nga administrata Trump për të dhënë rrugë zhvillimi të një vaksine anti-koronavirus mund të mbrinë minimumi 100 milion doza vaksine deri në fund të vitit. U shpreh për të tjera Trump. Gjatësia e pandemisë Shëmbarrëve numëron 8.150.023 të infektuar me COVID-19. Numri më i lartë në botë dhe 221.823 viktima. Të paktën 20 persona kanë humbur jetën në Vietnam dhe Kambodia, pasi goditën nga stoja tropikale Nam Kanka. Stoja tropikale ka pushtuar rajonin që nga fillimi i tetorit me rreshtje të dendura që kanë bërë që lumenjtë të dalin nga shtrati dhe të rëmbejnë çdo gjë që i del përpara. Rreshtjet pritet të përkeqësohen në ditët në vijim, teksa era ka kapur shpejtësinë e 100 km në orë. Ujërat e rëmbishëm kanë marrë 28 jetë në Vietnam dhe 11 në Kambodia, ndërsa 25 në Shqipëri, 34 hektarë të tjerë në pushtetin e ujit. Qeverit kanë shpallur gjendjen e emergjencës dhe kanë dërguar ushtrim në ndihmë për banorëve të prekur. Zëstami disa me vizatë e mërgjanit ka rritur prak të prekes e pikës nevralgjike, të basionit të asbera të gazit që të bëjnë nga ndjekse nga rajon që ka shpikut në Europë. Azerbajxhani i Bashkimit Armenis që të mos pretendoj të bëj të gjitha, në të kundërt para lajmëroi pasojat të rënda. Presidenti Azer Ilham Aliyev thotë në kurën se Armenia po përpiqet të përmendet dhe të merret në kontroll me gazetarët e Azerbajxhanit. Nëse Armenia gëzon të marrë kontrollin e gazetarëve, e them që tutje pasojat do jetë të rënda. Sa Aliyev, Rusia ndërkohë si ndërmjet se arë pushimi të bëri Siria prajve të ndalojnë më njerë luftime. Të nderuar televizionistë, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare në YouTube, Alpo Televizion.pl. Bashkë mirë pafshë.